Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paqja dhe mëshira e Zotit qoftë për mbi gjithë ju dashur besimtarë edhe ju besimtare. Jemi në këtë prag iftari, në këtë ditë të bekuar të Ramazanit, ditë e mëshirës, ditë e rahmetit, dhe të gjithë ju përshëndesim me përshëndetjen më të bukur, përshëndetjen e banorëve të tokës edhe banorëve të xhenetit. Paqja, mëshira, mirësitë dhe begatit e Zotit qofshin për mbi gjithë ju. Shikojmë që madhëria e Zotit Xhelel Xhelaluhu e sjell Ramazanin në muaj të ndryshëm. Pra, meqense është me kalendarin hanar, edhe vend ditët duke u shkurtuar dhe për vendin tonë, elhamdulillah, pra kanë mundësi ta gjerojnë njerëzit. Pra kanë mundësi që nga ana fizike të jenë të qetë edhe ta fillojnë agjerimin. Dhe vallahi unë gjithë ju këshilloj afroni në agjerim. Afroni në agjerim, se masi të afroni tek agjerimi i cili ka një energji të veçantë, sepse është shehri Ramadan, shehri Mubarak, shehri i mëshirës, ka një energji të veçantë njeriu dhe angazhohet në agjerim. Dhe inshallah, mbas agjerimit fillon dhe adhurimet e tjera, sikur është namazi, zakati, haxhi. Pra, e rëndësishme që të paraqitesh para Zotit me iman. Pra, të besosh se ekziston Allahu Xhelel Xhelaluhu. Të besosh se ekziston vetëm Allahu për adhurime dhe për gjithçka, vetëm atij pra i shtrihet dora dhe i kërkohet ndihma. Vetëm atij i bëhet për ulja. Të mjafton që të deklarosh me gojë dëshminë për Allahun Xhelel Xhelaluhu, për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe avash pastaj bindesh në Zotin, bindesh tek i dërguari i Zotit. Dhe avash me një agjerim, me një namaz taravije, me një namaz dreke, me një sadaka që jep në muajin e Ramazanit, me një zemër të butë, me zemër të mëshirshme, këshillet që do japim atje, këshillet që dëgjoni atje, do t'u azbusin zemrën. Se nëse shohim edhe shoqëria e Mekës në cilën erdhi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kështu ishte e egër, mos besimtare. E kundërshtojshin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pa elhamdulillah, detyra jonë është të t'i zbusim zemrat e njerëzve. Pra dera e xhamisë është e hapur për të mëdhej, për të vegjël, për burra, për gra, për të gjitha moshat të vejnë, sepse Ramazani ka fuqinë e vet, ka bereqetin e vet, ka mëshirën e vet, ka rahmetin e vet që e ka pajis i madhi Zot Xhelel Xhelaluhu. Kështu, mos lini veten jashtë mëshirës Zotit Xhelel Xhelaluhu. Hajdeni, një namaz taravije të falni, edhe ajo taravih do të ngelet për gjithë jetën, dhe ajo taravih ka mundësi që t'jetë pika e kthesës, po dhe i dita agjerimi është pika e kthesës. Zoti ju mëshiroft, agjerim pranuar për gjithë. Qofshi në kujdesin e Zotit Madh. Assalamu alaikum nga Hoxha Muharrem. Allahu ju bekoft të gjithë vëllezër. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.